Kohëgjat që gishti i krimit të zëvendësohet me dorën e pajtimit. Drejtësia nga shteti mungonte. Kështu vrasjet mes shqiptarve përfundonin me gjakmarrje. E për të dhënë fund vëlla vrasjes, 33 vjet më parë, profesori Anton Qeta nis lëvizjen për pajtimin e gjaqeve. Vetë gjakmarrja është rezultati mungesës shtetit. Gjaqet tek ne në Kosovë, në lëvizjen e vitit 1990, janë falë që ne ta krijojmë një shtet, në të cilin drejtësia do e thot fjallin e vetë. Sepse edhe atër profesor Anton Qeta thëke, nuk kemi kona gjatë tër historisë të merimi vetëm e gjakmarrje. Ky aksion rezultoi me pajtimin e mbi 1500 gjaqeve. Por aksionet të ngjashme vazhdon të ketë edhe sot, kur kemi 15 vjet shtet e institucione të pavarura të drejtësisë. Madje edhe brenda Ministrisë së Drejtësisë ekziston Instituti i Ndërmjetësimit, një njësi e veçantë që trajton deri diku këtë çështje, vetëm në të trajtohen disa raste më të lehta. Ka të bëj me lehtësimin e zgjidhjes së mosmarrëveshjeve në mes të palëve, qoftë në procedurën civile apo edhe në procedurën penale, mund të ndërmjetësojmë të gjitha kontestet e mundshme, kurse në procedurën civile ja ndërmjetësojmë vetëm ato vepra për të cilat dënueshmëria është deri në 3 vite burgim. Ky thotë se ndërmjetësimi, por edhe rastet e tjera nga personat të angazhuar për pajtim të gjaqeve, nuk mund të ndikojnë në vendimarrjen e gjykatave. Kjo mund të ndikojë në relaksimin e raporteve në mes të kryesit të veprës penale dhe familjes së dëmtuar, por asnjëherë në uljen e dënimit për të akuzuarin, për shkak se tani më kemi intervenimin e shtetit në drejtim të personit të akuzuar. Por kjo bëhet që të mos nxiten konflikte të reja që mund të çojnë në vepra penale.